kujdes për të akuzuarit e monstrës, lënda kthehet nga fillimi, avokatët optimist. Këshilli gjyqësor bëhet më transparent, gati ligji për shfuqizimin e këshillit për verifikimin e fakteve. Elvis Bajrami, ende në gjendje të rënd, nënt aktivist partiak në biset informative. Si të pengohet ikja e trurit, 70% e të rinjëve janë të gatshëm për t'u larguar jashtë. Përshëndetje shikues të ndërruar, po ndiqni magazinën informative 21 Live News. Kthehet shpresa për të akuzuarit e monstrës. Me kërkesë të prokurisë publike, lënda do të kthehet nga fillimi. Edhe avokatët mbrojtës janë shprehur optimist se drejtësia do të arrijë dhe se të akuzuarit do të lirohen. Rikthehet në shkallën e parë procesi gjyqësor Monstra. Prokuroria publike Liliana Spasovska pranoi se ka fakte problematike në akt akuz dhe për këtë shkak ajo propozoi që të ndërpriten vendimet e shkallës së parë dhe të gjykatës së apelit. Spasovska kërkoi hetim të ri nga fillimi duke pasur parasysh faktet e palës mbrojtëse. Sipas saj faktet duhet vlerësuar në mënyrë të drejtë në arsyetimin e kërkesës për gjykim se ekzistojnë biseda të përgjuara, të cilat pritet të ndikojnë në gjithë procesin gjyqësor. Të dënuarit Fejzia Eziri, Hakia Aziri, Sami Luta dhe Agim Ismailovic, edhe njëherë para trupit gjykuës tanë se janë të pafajshëm dhe kërkuan drejtësi. Për pranimin e kërkesës së prokurorisë për rigjykim, do të vendos këshilli prej 5 gjykatësve. Edhe pala mbrojtës e thotë se gjykata e shkallës së parë dhe ajo shkallës së dytë akt gjykimin e ka miratuar në bazë të paragjykimeve dhe jo në kuadër të dëshmive dhe provave relevante. Në propozimin tonë, që dhe më thënë, kjo lanë të rikthehet në gradën e parë dhe që edhe njërë të rikthimin këtë filloj dhe të skjarohet me këtë zbarët. Tani për tani jemi optimist këtë ndodhe, por është në vendim të këshillit e gjyqit suprem se a do të rikthehet landa. Avokati Nasir Raufi akuzoi se është kryer montimi i veprës penale, ndërsa si dëshmi për këtë, a e theksoj dëshmitarin mbrojtës e një i cili ka dhënë si qëta, dëshmi kontradiktore në shumë raste nga dëgjimi. Edhe avokati Sasho Dukovski tha se kjo duhet të jetë praktik për të gjithë gjykatat e vendit, ku nuk ka dëshmi se të akuzuarit kanë kryer vepër. Konsiderojmë se në bazë të gjitha provave të nxjerra dhe pasi analizat të përgjithshme të çdo prove veç e veç dhe në tërësi, këto akuza duhet të bijen, sepse nuk ka asnjë provë se të akuzuarit e kanë kryer veprën për të cilën akuzohen. Për vrasjen e 5 fish tek liçeni i Smilkovës me burgim të përjetshëm u dënuan 5 persona. Masakrat tek liçeni i Smilkovës kanë ndodhur më 12 prill të vitit 2012 para festës së madhe krishtere Pashkët, kur vranë Kire Triçkovski, Filip Slavkovski, Svetan Qatskovski, Aleksandar Neçevski dhe peshkatari Borçë Stefanovski. Vendimi i prokurorisë publike për të rikthyer lëndën në shkallën e parë paraqet shpresë për të burgosurit se përfundimisht ata do të prekin lirinë që si pas tyre ju është marë padrejtësisht. E nga organizata e qeveritare Lupe e Gjelbër kërkojnë vetëdijsim të qytetarëve për të kërkuar ndërrim të gjykatësit ose parashtrim të kërkesave për të vazhduar proceset që zvariten me vite në procedurë të përshpejtuar dhe sa më shpejt të sillet një vendim për qytetarët të cilët janë në stres duke pritur vendimin me periudha mjaft të gjata. Nga kjo organizatë theksojnë se në bashkëpunim me ambasadën e Holandës do të ndihmojnë qytetarët të cilët kanë probleme me proceset e stresgjatura dhe të rifiluara. Nga atje theksojnë se sipas një hulumtimi të tyre, arsyeja se pse qytetarët nuk kërkojnë të drejtën e tyre për të përshpejtuar procesin, është se frigohen të mos e hidhërojnë gjykatësin me që vendimi është në duart e tij. Timot në Zelena Lupa podgotva pokrenuva një iniciativa za izmena në poshtëshkëtë zakonska regulativa su integriranje në odredbi кои што би значиле паралелно со одобрување на барањето од страна на Врховен суд, судијата кој што постапува да биде изземен по предметот и по предметот да се достави до судија кој што нема да е налут. Ja, fati për të paraqitur si kandidat për prokuror publik skadoi. Ambicie për pozitën udhëheqëse të prokurisë shtetërore kanë shprehur 23 kandidat. Një pjesë e tyre i prezantuan idetë e tyre për atë se çfarë ndryshimesh nevojiten në institucion nëse vinë në krye të prokurisë shtetërore.
Nga riorganizimi i prokurorisë dhe gjyqësorit deri te kthimi i sundimit të së drejtës. Këto ishin vetëm disa nga idetë për hapat urgjent që do të ndërmerreshin nga një pjesë e kandidatëve që aplikuan për pozitën më të lartë të prokurorisë shtetërore. Avokati Zvonko Davidovic, qysh para se të shkarkohet Markus Vrlevski nga pozita, paralajmëroi se ka ambicie për ta zëvendësuar, duke shtuar se ai është një nga juristët e rrallë që hapur diskuton dhe i lokalizon problemet e prokurorisë. Në rast se zgjidhet në funksion, Davidovic premton se do të angazhohet më njëherë për zgjidhjen e problemeve me të cilat ballafaqohet prokuroria dhe gjyqësori në vend. Jo vetëm në organizimin e prokurorisë publike, por edhe në organizimin e gjyqësorit, para së gjithash në këshillin gjyqësor, i cili për fat të keq është plagë në gjyqësorin ton. Se duhet të bëhen ndryshime, duhet të shohim të gjitha rregullimet e drejtanishme edhe në shtetet e tjera të cilat funksionojnë me sukses dhe u rezistojnë presioneve. Gjyqtari i gjykatës themelore në Kavadar dhe profesori universitar Lazar Nanev, në pyetjen për motivet e tij për të aplikuar për prokuror shtetëror, u përgjigj shkurt. Aplikova që të kontribuoj në përforcimin e pavarësisë, kthimin e besimit, përkatësisht kthimin e sundimit të së drejtës në Republikën e Maqedonisë. Edhe ish prokurori Aleksandar Nakov paralajmëron hapa konkret në rast se sidhet në krye të prokurorisë shtetërore. Unë do të kërkoja ndryshime të rëndësishme në kuptimin e zbatimit të reformave rreth mënyrës dhe formës së zgjedhjes, përkatësisht emërimit të prokurorëve publik. Ky do të ishte një ligj i ri i cili do të kishte një sër masash, kushtesh dhe kriteresh që çdo kandidat do të duhet të përmbushte për ta kryer funksionin e prokurorit shtetëror. Afati për të aplikuar në kuvend skadoi. Deri tani kanë aplikuar madje 23 juristë, të cilët pretendojnë të ulen në karrigen e Zvrlevskit. Pasi kuvendi do t'i dërgojë aplikime deri te Këshilli i Prokurorëve Publik, ka 15 ditë afat për të menduar. Pas kësaj qeveria do të propozojë vetëm një kandidat. Ndër vendimet e para të qeverisë së kryeministrit Zoran Zaev ishte propozimi për shkarkimin e Zvrlevskit për siç tan, kryerjes së funksionit në mënyrë të paligjshme. Sipas LSDM-s, Vrlevski ishte një nga figurat më të rëndësishme që pengonte drejtsinë dhe i mbronte kriminalët e pushtetit të kaluar. Partia opozitare VMRO-DPMNE, ndërkaq, pohon se shkarkimi i tij është rezultat i frikës së liderit të LSDM-s për t'u përgjigjur penalisht. Këshilli gjyqësor i nevojitet më shumë transparencë dhe pavarësi. Ky ishte një nga përfundimet e debatit të sotëm të Institutit për të Drejtat e Njeriut. Me një pjesë të vërejtjeve nuk u pajtua kryetari i Këshillit gjyqësor Zoran Karaxhovski. Shumica e seancave të Këshillit gjyqësor ende po zhvillohen pas dyreve të mbyllura, por mund të vëre tendencë për të ndryshuar këtë gjë, theksohet në raportin e Institutit për të Drejtat e Njeriut. Nga maji deri në korrik, Këshilli ka mbajtur 8 seanca të mbyllura, në të cilat është vlerësuar puna e gjykatësve dhe kryetarëve të gjykatave. Për dallim nga e kaluara, tani po vërehet transparencë më e madhe se si do të zhvillohet kjo gjë deri në fund. Do të bëhet analizë që ka të bëjë me indikatorët e implementuar dhe në cilën pjesë ata indikatorë tregojnë progres apo ngecje. Njeru i pari Këshillit gjyqësor Zoran Karaxhovski, i cili në këtë post është që nga muaj prillit të vitit 2016, po on se ky organ është një nga organet më transparente në krahasim me Këshillat gjyqësor të vendeve të tjera në rajon. Po transparent në njërën sudski sovet në rao. Asnjë Këshill gjyqësor nuk punon në mënyrë më transparente, të gjithë janë shumë të mbyllur. Pjesa më e madhe e këshillave gjyqësor as pak nuk i publikojnë seancat dhe në ato nuk merr pjesë opinioni publik, ndërsa këtë arsyetojnë me mungesën e interesit nga ana e opinionit publik. Prandaj mendoj se këto vërejtje janë të papaza. Përveç punës së Këshillit gjyqësor, Instituti për të Drejtat e Njerëzit e monitoron dhe punën e Këshillit për verifikimin e faktave, në adresën e të cilit kanë mbërritur 115 ankesa nga qytetarë dhe juristë. Siç ishte paralajmëruar paraprakisht, ndërsa sot zëvendës ministri i Drejtësisë e konfirmoi këtë, tashmë është i përgatitur propozim ligji për të cilin shfuqizohet Këshilli për verifikimin e fakteve dhe kompetencat e tij do t'i ndërmarrë Këshilli gjyqësor. Sa i përket çështjes për shkarkimin e gjykatësve, risi është ajo që seanca për shkarkimin e ndonjë gjykatësi do ta udhëheqin tre anëtarë të Këshillit gjyqësor, të cilët do ta zbatojnë seancën, por pas kësaj nuk mund të marrin pjesë në votimin për shkarkimin eventual së bashku me anëtarët e tjerë të Këshillit gjyqësor. Në vërejtjet e raportit të përfaqësuesit evropian Reinhard Pribe lidhur me reformat e domosdoshme në shumë sfera në Maqedoni, duhet se mënyra në të cilën Këshilli gjyqësor i vlerëson gjykatësit
shërben më shumë për të minuar se sa për të përforcuar pavarësinë e gjykatësve. Këshilli gjyqësor sipas Pribës nuk e ka zbatuar rekomandimin e raportit që të mos jetë indikuar nga politika. Gjykata penale Shkup e miratoi akuzën për rastin e speciales 300. Nga gjykata njoftojnë se këshilli për vlerësimin e akt akuzës e ka refuzuar akt akuzën e mbrojtjes si të pabazë, ndërsa akuzën e speciales e ka miratuar. Lënda në mënyrë elektronike do t'i dorëzohet një gjykatësi dhe pas kësaj do të caktohet seanca përgatitore. Në rastin 300 është akuzuar ish ndihmës ministri i Brendshëm Gjoko Popovski, për shkak se siç thuhet e ka dëmtuar buxhetin për 28 milion denar për blerjen e 300 automjeteve me ofertë të pavolitshme. Prokuroria speciale kërkoi mas para burgimi për Popovskin, por gjykata vendosi që ai të mbrohet nga liria duke ja marrë pasaportën. Paraprakisht për të njëjtin rast, gjykata themelore solli vendim që bisedat e përgjuara të mos shfrytëzohen si prova, por gjykata e apelit pas ankesës nga ana e speciales vendosi se audioincizimet e bisedave telefonike janë marrë në mënyrë ligjore dhe mund të shfrytëzohen si prova. Çfarë duhet bërë që kuadri me kualifikim të lartë të mos largohet nga vendi dhe si të pengohet jashtë quajturi largimi trurit? Sondazhet më të reja sugjerojnë se madje 70% e personave me arsim të lartë në Maqedoni do të largoheshin nga vendi nëse do të kishin mundësi. Të dhënat për largimin nga vendi të kuadrit të arsimuar janë shqetësuese. Hulumtimet më të reja tregojnë se madje 70% e personave me arsim të lartë do të largoheshin nga Maqedonia, sapo për këtë të paraqitej mundësia. Tani Maqedoninë nuk e braktisin vetëm mjekët dhe informatikantët, por edhe profesorët, hulumtuesit dhe shkencëtarët. Pjesa më e madhe e tyre do të kishin shkuar në vendet e Bashkimit Evropian, ndërsa opsionet tjera janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose Australia. Vendin do të paraktisin ma gjithë 68% të anketuarve në rast se do të ofrohet punë në vendet të jashtëm, ndërsa 20% të anketuarve tani më kanë marrë aktivitete konkrete për të lëshuar Maqedoninë. Nga anketët e realizuar kemi një parametër të ri, si pas të cilit ikja e trurit nuk ndodh vetëm në mjekësi, shkencë teknike, sektorin IT, por edhe paraqitjet dhe në fushën e shkencëve shoqërore. Analizat flasin edhe për gjendje të tjera, për shembull, më shumë se gjysma atyre që janë të gatshëm të largohen nga Maqedonia, do të kishin pranuar të punojnë nën kualifikimin e tyre. Njohësit thonë se kjo ka të bëjë me statusin e tyre social, por është edhe pasojë e mungesës së avancimit profesional në Maqedoni. Në Maqedoni, gazetaria hulumtuese nuk ka shumë hapësirë, sepse në këtë vend kjo gjë kushton, dërsa mungojnë dhe investimet adekuade nga ana e shtetit. Nuk mundet që shpenzimet të imbulojnë vetëm hulumtuesit dhe për këtë arsye kërkohet mundësi jashtë shtetit. Mungesa e një strategjie shtetërore në fushën e arsimit është një nga arsyet kryesore pse një numër i lartë i kuadrit me arsim të lartë vendosin të largohen nga vendi. Në mungesë të regjistrimit zyrtar të popullsisë, gjithnjë më shpesh shërbehemi me të dhëna nga institucione ndërkombëtare botërore. Kështu, një nga hulumtimet e Bankës Botërore tregojnë se nga viti 2010 deri më sot, nga Maqedonia janë larguar pothuajse 500.000 qytetarë. Maqedonia konsiderohet se është në mesin e 10 vendeve me shprëngulje më të lartë të popullsisë. Sipas të dhënave të Kombeve të Bashkuara, nga viti 1990, vendin e kanë lëshuar 14% e banorve, por në vitin 2010 ky numër u ngrit në mbi 20%. Statistikat vendore, ndërkaq, flasin se në vitin 2008 nga Maqedonia janë larguar 740 persona, ndërsa në vitin 2012 gjithsej 1340 persona. Megjithatë, popullata lokale, sidomos në qytetet më të vogla, konsideron se ky numër në realitet është shumë më i lartë. Në vizitën e parë zyrtare në vend gjatë ditëve të ardhshme do të qëndrojë delegacioni i administratës doganore të Republikës së Kroacisë, e udhëhequr nga Hrvoje Čović, i cili është drejtori gjeneral dhe ndihmës i ministrit të financave të Kroacisë. Takimi ka për qëllim marrjen dhe shkëmbimin e përvojave në më shumë sfera me qëllim plotësimi i kushteve të nevojshme për antarësim në BE. Drejtori i administratës doganore Gjoko Tanasovski
Teksoj se mbështetja e doganës kroate si partner strategjik i doganës së Maqedonisë është mërënësi të madhe. Prima me një site zhalbi od delovnata zajednica, durimav me i mnogo dobri sostanoci i so špediterite, i so makedonsko-turskata stopanska komora, so stopanskata komora na preributovačite na meso i imame mnogo dobar input na koji problemi gi ima stopanstvoto, odredeni postapki gi revidirame i sekako ke izbegneme da postoji ta subjektivnost vo постапувањето во царинските постапки. Ние функционираме по принципот на 28-те земји членки, остануваме отворени за сите предизвици и за помошта, што ќе биде потребна на царинската служба на Република Македонија на патот за усогласување на регулативата со европската. Djali i deputetit Amdi Bajram, Elvis Bajram, mende është në gjendje të rënd, pas për leshjes mbrëmshme në Shutorizar. Nënt aktivist partijak të LSDM-së dhe VMRO-të dëvëmënesi janë thirur në bisedë informative. Rasti kandidatit për kryetar komune në Shutorizar, Elvis Bajram, do të shqyrtohet edhe në komisionin e prokuris që do të punoj ekskluzivisht për rastet që lidhen me zgjedhjet. Aktivist partijak të LSDM-së dhe VMRO-DPMNE-së janë thirrur në bisedë informative të cilët dyshojnë se kanë marrë pjesë në përleshjen e mbrëmshme në Shutorizare, ku në spital përfundoi kryetari i komunës së Shutorizarës, Elvis Bajram, informon MPB-ja. Asnjë incident nuk do të tolerohet, veçanërisht tash në kohën e zgjedhjeve lokale, thotë zëdhënësi i MPB-s Toni Angelkoski. Në procedurë zhëmbledhje dëshmive dhe informacioneve për trajtim të mëtejshëm, MPB-ja dënon ashtë për të gjitha formët e dhunës, eventualisht gjatë procesit zgjedhor. Deputeti Amdi Bajram Babaj, kandidatit të hospitalizuar, sot ka deklaruar se gjendja e djalit të ti është ende e rëndë. A e thot se qëllimi i sërmuesve ka qenë të vrasin djalin e ti, pasi që kanë goditur atë me shufra. Kjo ka kaluar kufirin, kjo nuk është mirë për Maqedoninë. Pse kjo ndodhë kur është popullata më e varfor, mendoj se kjo nuk duhet të ndodhë, duhet kemi zgjedhje fair dhe demokratike. Sot në Shutorizare ishte e qetë, por dëshmitarët e ngjarjes dhe banorët e Lazhës nuk duan të flasin para kamerës së televizionit 21, pasi që ishin të friksuar. Pas rahjes së kandidatit e Elvis Bajrami këtu në Shutorizare, gjendja momentale është e qetë, por qytetarët nuk duan të flasin se më saktësisht çfar ka ndodhur. Rasti kandidatit për kryetar komune në Shutorizare Elvis Bajram do të shqyrtohet edhe në komisionin e prokurorisë që do të punoj ekskluzivisht për rastet që lidhen me zgjedhjet. Kjo u njoftua nga kryetari i komisionit të sapo formuar të 6 prokurorve të cilat do të kenë për detyrë hetimin e parregullsive zgjedhore. Megjithatë, për këtë rast ata së pari do të presin rezultatet e hetimit të MPB-s. Ne si prokurori, duhet kur do t'i marim dononcim nga MPB-ja, pastaj do veprojmë në bazë të asaj. Nga partia VMRO-DPMNE-së kanë reaguar për rastin duke thënë se MPB-ja duhet të reagoj me njëherë, ndërsa nga LSDM-ja kanë dënuar incidentin. Në lidhje me sulmin e kandidatit Elvis Bajram ka reaguar Civil Qendra për Liri, duke thënë se këto ngjarje ngrisin tensionet parazgjedhore. Zëdhënësia e Komisionit Evropian Maja Kocian që kërkon nga qeveria aktuale e Maqedonisë dhe gjithë institucionet tjera të sigurojnë kushte për zgjedhjet e lira. Para zgjedhjeve lokale në vend, inkurajojmë gjithë përfaqësuesit dhe partive politike të sillen me përgjegjësi. Gjithashtu ju bëjmë thirrje gjithë institucioneve të sigurojnë kushte për proces zgjedhor transparent dhe të besueshëm që do t'ju mundësoj gjithë qytetarëve të realizojnë të drejtën e tyre të votës, theksoi Kocianqiç. Brukseli insiston në mbajtje të zgjedhjeve fair dhe demokratike. Kjo deklaratë vjen pasi që kur filloi fushata zgjedhore, ka pasur disa thyerje të shtabeve partijake, ndërsa u sulmua kryetari i komunës Shutorizares, Elvis Bajram, dhe u plagos një këshilltar në Korçov.
Pjesa e parë e fushatës zgjedhore kaloi me disa incidente serioze. Para një jave në Korçov u plagos rënda Lita Bazi, i cili është bartës i listës së pavarur të këshilltarëve komunal dhe dy persona. Sot në mëngjes, siç kanë lajmëruar, ka pasur zjarr në shtëpinë e kandidatit për kryetar të Gjorçe Petrovit nga radhat e VMRO-DPMNE-s Vladimir Misailovskit. Arsyet për zjarrin ende po hetohen. Gjatë fushatës zgjedhore u thyen dhe demoluan më së paku 7 shtabe politike, gjë që vlerësohet si presion politik drejt kandidatëve për kryetar komunash dhe drejt këshilltarëve. Ministria e Punëve të Brendshme kumtoi se nuk do të tolerojë incidente gjatë procesit zgjedhor, andaj çdo përpjekje për cënimin e procesit demokratik do të sankcionohet. Edhe kryetari i KSZ-s Aleksandar Tsiakovski sot apeloi deri tek partitë politike që të mos shkaktojnë më incidente, duke i porositur se dhuna në periudhën parazgjedhore do ta dëmtojë procesin zgjedhor, por edhe shtetin. Tsiakovski në emër të KSZ-s ashpëri dënoi incidentet e drejtanishme gjatë zgjedhjeve lokale të 15 tetorit. Organizatat e sportit dhe disa individ dikur ishin krenaria e Gjorçe Petrovit, krenaria e gjithë shkupit dhe maqionisë, por sot sportin në këtë komun reduktohet në punë spontane dhe të paorganizuar, tha kandidati për kryetar të komunës së Gjorçe Petrovit nga radhët e LSDM-s Aleksandar Naumovski. Ai deklaroi se në bisedë me punëtorët e sportit ka pranuar që të ripërtrin shoqëritë e sportit gjatë mandatit 4-vjeçar. Celta e shto pogolen broj deca, qëllimi kryesor është që një numër i madh i fëmijëve të regjistrohen falas në klubet e sportit. Kualiteti lind vetëm kualitet. Ne do të sigurojmë para për bursa dhe kredit për arsimimin e të gjithë sportistëve të rinj sipas propozimit të Këshillit Sportiv Komunal dhe të lidhjeve të klubeve sportive. Bashkimi Demokratik për Integrim sot ka zhvilluar tubim në Zhelin. Kandidati për kryetar të kësaj komune, Fatmiri Zahiri, tha se vizioni i përbashkët për komunën e Zhelinës është përmirësimi i mirëqenjes dhe cilësisë së jetës së të gjithë qytetarëve. Si shtylla kryesore, Zahiri prezantoi zhvillimin ekonomik lokal të qëndrueshëm për më shumë punësime, infrastrukturë moderne rrugore, ujë të pishëm për çdo shtëpi, rrjet kanalizimi për çdo vend banim, arsim cilësor me infrastrukturë shkollore bashkohore, qëllërim të jetës sportive e të tjera. Pas Zhelinës, BDI të ubimin e radhës sonte e zhvillon në komunën e Jugunovcit. Mbi 18 milion euro investime në total, 8.1 milion euro investime në kanalizim dhe në ujësijelës, rjet kanalizimi për 7 vendbanime dhe tërvenë, ujë të pjeshëm për çdo shtëpi, 6 milion euro investime në infrastrukturën rrugore, 2.8 milion euro investime në arsim dhe sport, 2 shkolla të reja, 6 shkolla të rekonstruohet, 2 sala sporti, ti këndelojesh, një qerë dhe për fëmijë. Në Koçan jetojnë qytetarë të cilët meritojnë të vazhdojnë të jetojnë në një komunë e cila ka zhvillim ekonomik, komunë e bukur dhe moderne, e cila është e orientuar drejt plotësimit të nevojave të qytetarëve, pa marrë parasysh a jetojnë në qytet apo në pjesën rurale. Kështu tha kandidati për kryetar për komunën e Koçanit nga radhat e VMRO-DPMNE-s Ratko Dimitrovski. Ai thot se ka plane konkrete dhe projekte të cilët ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin e jetesës së qytetarëve dhe sipas tyre me përvojën e tyre kanë informata të sakta për nevojat e qytetarëve në këtë komunë. Programata që ja nudom programin që ofrojmë është real, realizueshëm i cili kërkon shumë punë dhe përkushtim të madh. Ofrojmë progres, siguri dhe mundësi që komuna e Koçanit të vazhdojë në rrugën e zhvillimit. Dhe ta dini se ne atë që e premtojmë edhe realizojmë. Lëvizja Besa dje tubimin e radha se ka zhvilluar në Dolnen. Kandidati i kësaj partie për kryetar komune Ismet Çamili
theksoi mungesën e nevojave elementare me të cilët po ballafaqohen Dollnenasit. Ai tha se në këtë komunë gjatë 15 viteve nuk është investuar as pak. Çamili u premtoi Dollnenasve projekte dhe punësime të reja. Ndërkohë sot kandidati i lëvizjes Besa për kryetar komune të Çajirit Zeçeria Ibrahimi premtoi se nëse fiton mandatin do të ndërtojë Bitpazarin. Ai tha se nuk do të lejojë zbatimin e ndonjë projekti të papërshtatshëm i cili do të ishte në dëm të shitësve. Pazarit, se asnjë plan nuk do të implementohet në këtë pazar pa miratimin dhe pëlqimin e tregtarëve të këtij tregu. Nuk i lejohet askujt që të marrë asnjë vendim që e dëmton edhe një biznes të vetëm në këtë pazar. Alianca për Shqiptarët mbrëm bajti takime me banorët e Labunishtës. Kreu i kësaj partie, njëherit edhe kandidat për komunën e Strugës Ziadin Sela, është pritur nga banorët e këti vendi. Banorët i kanë uruar fitoren që nga tani kreu të Aliancës Ziadin Selës. Kjo parti sot nuk do të ketë ndonjë tubim qëndror, por se do të vazhdoj të zhvilloj aktivitetet e saja politike në për komunat përkatëse. Partia Demokratike Shqiptare, fokus të këtyre zgjedhjeve ka tetovën. Kandidati kësaj partie, Bardhil Dauti, sot së bashku me kandidatët për këshilltar komunal si dhe me antarët e shtabit të Degës Tetov, vizituan vend parkimin të gjykata themelore në Tetov, si dhe në pjesët tjera të qytetit. Dauti theksoi kaosin dhe mospasin e vend parkimeve për automjetet, ai tha se ka planin për vend parkime të reja, që do ta zgjidhnin kaosin trafik, si dhe do ta lehtësonin qarkullimin e këmbësorëve në qytetin e Tetovës. E shihni gjendja si është. Kemi parkime të veturave në trotuare, trotuaret në vend që të shërbejnë për këmbësorë, shërbejnë për parkingje të veturave. Ne si ofert kemi që në këtë hapsir të ndërtojmë një parking mbi toksor, gjithashtu një parking nën toksor në qendrën e qytetit. Ishte kjo magazina informative 21 Live News, mos haroni në ora 21 është emisioni Klik Plus, ku mund të ndiqni debatet mes kandidatëve të Dibrës në ora 21 dhe në ora 22, debatin mes kandidatëve të komunës Vrapçishtit. Bashkimin e pafshëm.